Mirëdita. Si jeni? A jeni mirë? Si keni qenë? Përshëndetje të tjeta. Djalë, si jeni? Ju faleminderit, respekt e juve. Tjeta ju dhe unë ju uroj shëndet. Si keni qenë? Kallë të vogla, me hiqë atë. Kam ardhur jo vetëm për të inspektuar e një pune tashmë në qendër të vëmendjes tonë që është ndërtimi i urave Beli kudo që është e nevojshme. Janë 4 fshatra, rreth 3500 banorë që kjo uri ndihmon. Kjo urë mban 20 tonë, pra mund të kalojnë makina edhe të tonazhit të lartë. Çka është më e rëndësishme është lehtësimi që ne me aq sa mundemi ju bëjmë zonave të thella si kjo. Ndaj ta gëzoni urën, shpresoj që kjo t'ju shërbej në t'ju ndihmoj sa do pak, jo vetëm për rritjen e cilësisë jetës, por dhe për rritjen e sigurisë që është në fakt gjëja kryesore për cilën forcat e armatosura për kujdesen. Siguria e njerëzve, siguria e vendit. Dhe kjo pjesë që nuk duket në fakt shpesh herë e bashkëpunimit civilo-ushtarak, është në qendër të vëmendjes sonë sepse ne realisht mendojmë se ajo ndihmë që forcat e armatosura japin, që ushtria jep, që ministria e mbrojtjes jep, është më shumë se sa e domosdoshme dhe është një shtesë e asaj çka qeveria bën nga ana e saj. Ne bëjmë detyrat tona. Ashtu që dhe ju e thatë, ta janë djemë dhe vajzë nderuar të respektuar, që në kohë rekord kanë bërë të mundur lidhjen e 3500 banorve, lidhjen e 4 fshatrave, ta gëzoni urën, shpresoj të shihemi dhe në rastet të tjera. Ta gëzoni me të mira. Do në falë qeveris dhe ministrisë të ujë, do të dajë mundur që... Do të dërëm pasaj për bashkëpunimin të ujë, dhe jo falë ndërëjmë shumë. Jemi në... Ka përfundur dhe detyrat e tjera.